Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Përshëndetje gjithve dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. E di që gjithë tani shohin vlogjet bukra edhe janë festat edhe kështu, po tani më zuri gripi që atë bëj. Jo grip, më gëdi që është. Më ka djegur fyti shumë edhe besoj se është ftohje, nuk është grip, nuk është se kam pasur ndë një shqetësim tjetër. Edhe bëra dhe stërvitjen, mbrëm e kisha pushim, po par mbrëm. E kam bërë me gotën e qajit në dorë. Edhe kam gëllë kështu me karamele holës në gojë. Kam bërë ai shumë mjaltë sa o zot. Edhe nuk e di, sidomos në mëngjes një herë kam zërin nuk flas dot. Kështu që uroj që t'jeni të gjithë sa më mirë një herë me shëndetin e t'i prisni festat me shëndet të plot. Po është thjesht nga i ftohti. Kam përshtypjen. Tani më erdhi një mesazh që po më vjen një pako. Kështu që në këtë vlog do shikoni një unboxing shumë të bukur. Shumë cute. Edhe nuk e di si ngjan karameli që kam këtu, po do shkojmë të marrim ujë tani. Pasdite jemi në një ditëlindje të shokut Raelit, jemi afër me shkollën. I kam marrë një kostum me Spider-Man sepse donte ishte kështu fest me superhero. Kështu që po. Do e marr Alinën me vete. Edhe ndo një moment mund t'ju marim edhe juve me vete. Ika tani. Shpresoj të jem në shtëpi kur të vi pakoja, se nuk i len këta nëse nuk është personi. Janë veshur me këtë fustanin që është, e keni parë edhe shumë herë të tjera, qizmet që janë të gjata. Këtë fustani është prej leshje shumë i ngrohtë, harova shallin, po gjithsesi atje nuk është ftohtë. Edhe me këtë palton që e kam marrë në Vintit dhe është shumë e ngrohtë, shumë e mirë, edhe këtë çantën e kam marrë te HM-ja vitin që kaloi, edhe në Zogoxha në fakt. Kjo është Costco, është supermarketi amerikan ku marrim ujin. Edhe është gigant. Ja dhe ca turshi të mira. Shkojmë të zbukurimet. Sa fustane të bukra për goca. On his gravel, you know that looked nice. Këto janë po të kesh një shtëpi të madhe me abor.
Edhe ti vendosësh, aha, sa i bukur këtë karuseli. Shumë i bukur. Tani çmimet nuk janë dhe ashtë të lira këtu, përveç ujit. Po, një dhe ca qirin. Edhe pse me grip aromën e ndjej unë. Ky është super. Ku thoni ju që do ta gjej Rionin te ëmbëlsirat. I bëjnë vetë të gjitha këto tortat. Tani më humbi Rioni. Edhe këto pulat i kanë shumë të mira. Sa e bukur kjo është fije. Edhe të gjitha këto për dorata pastaj. Edhe patate, urma, edhe këto domatet e vockla janë shumë të mira. Unë me Alinën po ikim tani, që të shkojmë të ditëlindja, po. Veshur. Në në tregosh si e veshur? Po. Ua, si një kukull me. Është kaq vranët jashtë sa dhe me thënë është koha vetëm për të fjetur gjumë. Të marim edhe dhuratën edhe pritë mami se hapun derën. Kam futur dhe kostumin e Roelit këtu me Spider-Man nëse do që ta veshi. Edhe dhuratën për shokun. Let's go! Oh, oh! Këto dyrët në fillim sa nga trojësha që ti mbyllja o zot i matë. Come on! No. Nuk del Chelsea, kur nuk do, nuk do. Mami, bye! Në mami prit, mbaje derën. Se djetë ma dhe një qadër, se do bjerë shim duket, po. Po ma vetëm këtë trojelit, që mas më mbushet plot karoca. Kam bërë edhe kafen, se po vëtes për gjumë, po vëtes për gjumë. Ok, mere mami, mere qadrën. Thank you. Dhe marim dhe karocën, në? Se dhe vendosim me të qantat. Vetëm për ditë lindje nuk jam unë tani, po hajtë më. Kam dhe stërvitje në darkë edhe nuk dua ta lej për dietorin. Dhe mundohem ta bëj, base jo plotësisht ushtrimet, po dhe mundohem shumë të bëj sa më shumë të mundem. Dhe thoni ju pse i kam vendosur kur është vranët. Sepse i kisha flokët të lëshuara një herë, pastaj i lidha. Gjithsesi mund t'i vendos të ashtu mami. Mund t'i vendos të çanta. O, sot! E përplasa. Tani, pse më qesh fytyra mua kur marrë qëra? Si që të njeri ju. Më ka ardhur ajo pakoja. Që po prisja. Po thjesht duhet ta marr pak veten që të kem një zë normal kur të bëj videon edhe t'ja dërgoj dhe atyre videon, sepse
duhet ta shikojnë dhe pastaj do t'ja tregoj dhe juve, do me thënë të ky vlogu. E, shikoj mami që po bie shi, po ti mund të futesh të karoca. Ma. Shikoni tani që kohë është... Po është okej, okay, se është dimër. Hajde! Where are you going, Spider-Man? Hello! We are going wow. Yes, jemi këtu të kafja të parku, po është në katin e dytë dhe morëm të të. Kemi dhe shëqën e Roelit. Wow! Wow, Tana is amazing! We wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday, and a happy... Wait a minute, why are parents quiet? What's... Is something wrong with my song? Why are you jump again? And jump again! Very good, okay. Do some stretching before the game. Do some stretching. Very good. And you move. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 minutes together! Jashtë është errësirë. Ja tani treni atje. Jepi atë lutem Alinës, këtu është parku që lozim ne, po tani është natën. She has made it so beautiful. Ne sa erdhëm në shtëpi tani nga parti, është ora 6. Zgjati goxha, edhe ai Spider-Man ishte gjithkohën aty, ju dha dhurata me këngën pak a shumë si ajo Christmas party që ishim. Disa këndje, pastaj i dha dhe atij që kishte ditëlindje një pako të madhe, ai u shpërndau, janë ca stilo lapsa me drita, me gjëra. Edhe u lodhëm, kërcyem. Edhe tani unë do ham, do lexojm, do i vej gjum, pastaj kam stërvitje që dua ta bëj. Se po se bëra pastaj, do rritem jo po nuk e ndoqa, jo po nuk i humba kilet edhe kështu. Se më iku nëntori me herësën njëri herë tjetëri, kështu që s'ka me justifikime. Ulo! Hello, prap. Tani, nisa të bëja pak stërvitjen, po e lash sepse nuk e bëja dot, sepse kam fytin shumë të keq, shumë të keq, shumë keq. Edhe besoj kuptohet edhe nga zëri, edhe nuk dua ta bëj më keq, duhet madje, sidomos targëve në mëngjes, po duhet që ta le të pushoj, të mos flas shumë edhe të mos e sforcoj edhe si frymarrje. Edhe duhet më mirë që të pushoj, që të shërohem, sepse nëse e bëj, nuk do arrij dot që të bëhem mirë shpejt. Ndërkohë shikoj frigoriferin aty o zot i madh, nuk e di. E kam shumë bezdit, vendos edhe ato magnetet e frigoriferi, vendos anash jo për para, nuk më pëlqen kur është, sidomos kur është bashkë me salonin, po. E kam bushur me, me piktura me punime Roeli me Alinën edhe është okej. Okay. Kështu që stërvitjen për sonte nuk e bëra dot. Do shikoj pastaj se si do jem në fundjavë në base i zëvëndsoj këto seancët. Por, që të mos rikot, edhe sepse duhet ta bëj, dhe ju tregoj një, jo recet, po një përzierje magjike, po them nuk e di, me arat që morëm atje, dhe kost kosot. Dhe doja t'ju flisja më shumë, se po editoj edhe videon edhe kam parë që nuk është se kam folur shumë, po zëri im tani, po toni dhe ju si është. Tani, kjo që do bëj unë, e ka pas bërë mami im para shumë viteve, kur ka qenë vllai, kur kemi qenë më të vegjël, domethënë, po vllai ftohej pak më shpesh. Edhe kjo është shumë e mirë për të larguar ftohjen edhe për të forcuar imunitetin, me sa di unë. Nëse dikush nga ju e bën, mund të më komentoni poshtë. Është një mix i të njëjtës sasi, ara,
mjalt edhe vajulliri. Tani më e mira është që t'jen bio, sa më biologike. Këto arat që marr atje, në fakt më pëlqejnë shumë, janë shumë të mira. Mjaltin edhe vajin i kemi nga Shqipëria, kështu që thjesht arat duhet të coptohen sa më të vogla, se dhe për të ngrënë pastaj është më mirë. Edhe unë kisha filluar t'ja bëja Roelit këtë, sepse Roeli poftohet goxha shpesh. Edhe tani ka filluar të hajë dhe Alina, fatmirësisht, sepse i bën mirë, thjesht të forcon imunitetin, është përzierje me gjëra natyrale, kështu që të bën mirë. Kisha të gërshëm. Okej. Okay. Edhe, vetëm se kjo, duhet që të rritë 3 javë në kavanoz. Unë e vendos kavanoz, po unë të vendos një dhe në ndonjë enë tjetër. Kavanozi është më e mirë, sepse nuk është plastik. Sepse këto i bie është paka shumë si një lloj fermentimi njëra me tjetrën, po pastaj ka shije shumë të mirë kur përfundon si gjë, domethënë. Unë do ja tregoj se kam aktualisht atë që kam bërë, edhe duket kështu. Duhet që ta përzihej prap, se duke qëndruar kështu bie mjalti, po që kështu duket domethënë. Ju thash të njëjtën sasi mjalt, po nga që duhet të rri 3 javë në kavanoz, edhe duhet përzier çdo ditë, tani çdo ditë se kam përzier, po edhe një ditë po një ditë jo, që të bëhet mix njëra me tjetrën. Edhe për 3 javë Roeli me Alinën do e kenë mbaruar këtë, se nga një lugë të vogël ju jap në mëngjes. Edhe duhet ta bëj që tani që të qëndroj 3 javë kavanozi tjetër. E shpresoj të se kem hedhur kavanozin. Jo, nuk e kam hedhur, e kam këtu. Se zakonisht i futem dhe njëherë kështu edhe hedh gjëra që si për të nëse nuk i mbaj. Tani, arat mund t'i coptoni me... më përpara, kur nuk madha truri, nuk punoj truri që të përdorja këtë, i kam bërë me, i fusja në një qese dhe i shtypja me qekiq nga lartë, në një qese pak si të fortë. Edhe bëshin shumë mirë. Kurse tani, i vendos këtu të kjo drasa që është për të gatuar, edhe i shtyp me këtë. Pse më shumë të shtypen, aq më mirë është, sepse është më e lehtë edhe për të ngrënë pastaj. Edhe thjesht do i bëj mix në një enë, që të e nxjerr tani. Sepse kur i hedh këtu e shikoj sasin, tani unë e shikoj me sy se sa hedh. Të them që ta masni për një kavanoz, bëjni me sy se nuk e di me mas. Thjesht duhet e njëjta sasi, arë, vajulliri edhe mjalt. Edhe, kaq, nuk ka ndonjë gjë tjetër. Unë ndërkohë do vazhdoj të shtyp këto. Atë pakon që më erdhi, nuk do t'ja tregoj në këtë vlog, fatkeqësisht. Se nesër është e premte dhe doja që t'hidhja video dhe t'i që edhe këto filmimet që kam bërë jo të ditëlindjes e gjitha gjërat, të ditëlindjes që ishim. Edhe nuk do t'a bëj tani, sepse nuk ju thash që ka pak punë që të bëhet kur janë bashkë punime, nuk është se thjesht e merë pakon edhe ka që bën. Edhe me zërin tim nuk ngjaje motivuese për të treguar diçka të bukur. Kështu që nuk do ta shikoni në këtë vlog, por do ta shikoni i bie të hënën ose të martën. Tani nuk e di, unë mund të bëhem mirë dhe super energjike dhe vendos edhe më përpara se këtë muaj nuk është se do kemi data fikse për çfarë është kjo. Nuk e di. Nuk është se do kemi data fikse për vlog, sepse sa më shumë vendosim, aq më mirë është, se ju sjellim edhe juve festat, por kemi plot gjëra për të bërë. Kemi aktivitetet Alinës, Troelit të shkolla, kemi për të paketuar dhuratat, mund të kemi playdate, gjëra, kështë që qëndroni me ne. Tani mua ose mbëjnë sytë se nga gripi, ose... Jo, që në ka në regu.
ndjes, po tani kështu e pata. E di që më thonë njerëzit se ke ngel duke u sëmurë dhe sëmurë e shpesh, po tani po bëj gati 6 vite që jam me fëmijët pa një ditë pushimi, kështu që fiziku im është gja i lodhur. Edhe virozat e gjërat kur vinë gjejnë gati, prandaj edhe unë po përpiqem që të bëj stërvitjen edhe të hash shëndetshëm, mbi të gjitha për shëndetin. Kështu që bëjeni se nuk është vonë asnjëherë. Nuk është ngjitse që mund të them që ma kanë gjitur Reli ose Alina, se është ftohje, nuk është grip ose diçka. Themun tani, ke di. Edhe nesër do shkoj se s'bën të marr ca karamele që janë për fytin, do t'ja tregoj edhe juve. Ishin edhe shumë të lira, mi tha një mami shoqes Roelit. Është greke. Se kishte dhe ajo të njëjtën gjë me thjesht po i diqte fyti edhe nga që është edhe në punë, kishte marr këto karamelet. Tani bëll fola se e lodha fytin shumë, po ju lej që të më shikoni si e bëj. Tani, kjo është një kup normale nga ato që mund të përdore një të gjithë, do me thënë për gjellëra, ja, është një kup si kjo, që të keni paka shumë iden dhe kam bushur deri këtu me ara. Shikojeni? Edhe do t'i hedh të kjo ena që kisha lënë aty. Po kaq do hedh edhe vaj ulliri. Shpresoj të kem të mbushur. Duket shumë, po pastaj kur bëhen mix, bëhet një mas shumë kompakte, si që pat edhe të, të kavanozi. Ok. Kur e shikon kështu me vaj ulliri, të duket e shpifur. Por, është e shëndetshme. Tani po hedhim edhe mjaltin. Ok. Edhe hodha kastile vaj në ullirit për para që të jetë këshu e rëshkiqme për mjaltin. Po nuk është edhe unë të ta bëj me lukë. Tani do t'a bëj një mix. Oh, për pak hodha shishën. Do t'a bëj një herë mix edhe pastaj t'ju atë regoj për juve. Ose në base, për shumë bullon tani e shikoj me sy, nëse mund shtoj pak fare më shumë ara, edhe që vajullirit është i lëngë shumë po themi. Të pak të nga sa mbaj mëndun si e bënd të mami, mund të mos jetë kaqë e lëngshme. Gjithsesi edhe po doli më shumë se një kavanoz, ju mund ta vendosni edhe në një tjetër. Nuk është, nuk bëhet namë. Po ja tregoj tani. Kur qëndrojnë në kavanoz bëhet kompakte masa, ose varet edhe nga mjalti, po tjetë nga i që është mjalt pak më i trash, jo shumë si tekstur, po them. Po kështu, tani do ta hedh në kavanoz. Tani që po e shikoj kjo kupa, është goxha e madhe, se është për salat ose në një gjë, që nga me këto si për festa. Ok, kavanozi është i larë, se e kam përdojrë dhe herën tjetër, pavarësisht se ka këto që janë super të ngjitura edhe nuk jam marrë që t'ja heqë, por ne bëjmë punën që duhet të bëjmë tani. Nuk hidhet më kollaj, do me thënë, me ndoj një gjë tjetër, nëse po me ndoni se pse po edhe me lukë. Po. Edhe, ja ku është.
Tani kjo duhet të rrihet i mbyllur, siç ju thash, 3 javë, edhe duhet ta përzihem sa më shpesht jetë e mundur, që të mos kulloj në fund, po unë do ta lej kështu shtrir, që të mundem ta bëj edhe kështu, domethënë, si mix. Por kjo është, edhe thonë që të bën shumë mirë për të forcuar imunitetin, edhe sidomos për kur një fëmijë smuret më shpesh, po themi, kështu. Dashing through the snow in one horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, they make our spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Ai, edhe tema ime e dashur, i kam rreguar pak dritat si i kishin bërë Alina me Roilin, së di, po i kam bërë pak më mix. Kam vënë edhe atë, që zakonisht ma merë Alina të dhoma, kam dy, po nuk di ku kam lënë tjetrën. Edhe është shumë cute. Tani e di që nuk më shikoni, po tani që e më desprap dritën, ja të provoj të kthejmë kështu. Okej, pak më shumë. Unë bëra dhe dush, nuk e lava kokën, se është ora 10 e qerek tani edhe nuk do ndez tharsen, në qofë se do flej me kokën të lagur, fytim nuk do shërohet ndë një herë, kështu që e kam dhe për ta lyër flokun, se u bëra shumë ko që se kam lyër e ta mendoj nëse do e bëj këtë javë. Edhe tani do pi atë qajnë që bëra. Nuk i kam hedhur mjalt, se kam grën qithat mjalt edhe më shbezdisur me thënë drejtën. Mos më thoni pse jam me të shkurtra, se nuk është ftohtë brenda, shtëpia jonë është shumë e ngrohtë. Edhe nëse nuk janë ndezur kaloriferët, nuk është ftohtë domethënë. Vetëm kur ishte ajo java ngritës që duhet i mbanim më shumë ndezur. Edhe unë jam si Alina, nuk i duroj dot për shembull rrimë të shkurtra edhe pa çorape. Dërsa këtej, kur kam ftohtë, vendos një shalë ose vesha të robishamin që kam që është si pelush, që nuk e di ku e paskam, se zakonisht e lek të divani. Gjithsesi, do pi çajin edhe do ulem të flej, sepse jam tmerrsisht shumë e lodhur. E di që nuk është moodi më i mirë për të parë video në vlog mas edhe kështu, po gjithsesi, çdo video do e ketë nga një gjë të bukur, pa tjetër, si që kishim party sot, edhe ato gjërat e supermarketit, bukurimet e gjërat që ka atje. Edhe faleminderit nëse mendoj që deri tani në fund, nëse ju pëlqeu video mos harroni të bëni like, ju që jeni të rinj edhe një subscribe më ndihmon shumë. Është vetëm një buton. Edhe bashkë të shihemi edhe ndjes që nuk bëra unboxing pakon që më erdhi, por në videon e radhës që t'jem pakës më gazmore dhe pakës më njeri dhe jo nuk të gjendje kështu si jam tani. Shumë puthje edhe për qafime për të gjithë ju edhe shihemi në videon e radhës. Ju pafshim!